10:06 minuta është ora eksakte në këto momente. Mirë mëngjes dhe një herë, mirë se erdhët në APC-n e mëngjesit, ose më sakt, mirë se u rikthyet, se unë e di që keni kohë, që jeni të sintonizuar në ekranin ton duke na ndjekur që nga ora 7 me programin e paraditës, mëngjeset e paraditës, programin më të gjatë në Shqipëri. Kjo është pak por e sigurt, por plot e përplot me elementë të cilët ju bëjnë që ta nisni ditën mirë, ju informojnë, ju japin energji pozitive, ju japin shije dhe mbi të gjitha ju sillin artistë të cilët janë të kalibrit të rëndë, i quaj unë, artistë të cilët janë sensitiv, se përgjithsisht artistët duhet jenë sensitiv, po artistët e vërtetë të cilët janë të ndjeshëm ndaj gjërave që ndodhin nëpër botë janë të pakt. Por fatmirësisht ne kemi një, i cili quhet Mentor Aziri, i cili duhet të jetë në këtë moment në Skype, drejt për drejt. Të cilin unë e përshëndes, nga Tirana, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirë se ju gjej. I cili më duket sa po që ka zgjuar. Sa po zgjova. Mentor, faleminderit që jeni në program sot dhe të përshëndesim. Të kam ftuar ditën e sotme për, sigurisht për këngën tënde më të fundit, Lament for Ukraine. Kënga jote e cila, me thënë të drejtën, është një këngë vërtet shumë e bukur, shumë e ndjerë, është një bashkëpunim i yti me dy këngëtarë të tjerë të huaj nga Irlanda, po do flasim gjatë bisedës ditën e sotme, do themi të gjithë elementët, ama po e nis kështu me ty, pse ti vendose të bësh një këngë, të publikosh një produksion dedikuar luftës në Ukrainë? Çfarë të bëri ta bësh këtë? Po në që që din dhe ti vet, bëndëmënë, unë kam kaluar luftën e Kosovë dhe që thjeshtë unë personalisht e di se që farë janë duke vuajtur refugjatët dhe viktimat e asaj lufte në Ukrajinë dhe si rezultat i kësaj po ashtë arsyshme që të bëjë diçka nga profesioni e me cilë është profesion i cili për mes artit të regon shumë gjera, dhe më dhënë, ka këtu teknisht shumë pak ndoshta edhe heq artist që të në vitin, të në me vite këndojnë dhe kur zbëjnë asë një këngë për ndo një kauz të veçantë. Dhe në para 2-3 vite kur producenti Dave McKeown me cilin punojnë është nga Irlanda, ishte në Kosovë dhe kur për i tregoja dhe për një gjarët që ka ndodhur, dhe më dhëmë për në Kosovë gjatë luftës, për viktimat, për vrasjet, për gjithë shka që ndodhi këto, ajo prek shumë. Dhe në momentin që ndodhi lufta në Ukrajinë, për flisja për të përpunën në albumit, vendasëm bashkë që këtë këngën Verbovaja Doshqeshka, që është një këngë vjetër ukrajinase, një këngë folklorit ukrajinase, dhe qindra vjeqare, ta sjellim në mënyrën tonë pak më moderne. Çfarë ndodhi se violinistja Linda O'Connor, e cila performon në këngën Lament for Ukraine, dhe më thonë ajo kishte performuar bashkë me një djalë i cilin nga bodrumet e Ukrajinës duke u fshehur, kishte luajtur melodinë e kësaj këngë dhe ajo melodi u bë virale. Dhe gjithë violinistët nga gjithë bota ju bashkon gjithë në asaj performance. Dhe ne vendosëm që bashkë me producentin të rikthejmë këtë këngë, të njëjtën melodi, vetëm se ta bëjmë me fjalë dhe me një videoklip. Më kjo ka qenë arsyeja se si është nisë. Më bëri përshtypje diçka dhe duha ndalem pak. Unë e thash pak në fillim edhe përforcove ti gjatë gjithë bisedës që po bëjmë deri në këto momente. Këngëtarët sigurisht kanë në thonjza për detyrë që her pas here të jenë më sensitive dhe të bëjnë këngë të cilat kanë një domethënie, pra nuk janë vetëm komerç, nuk janë vetëm përshitje, por janë këngë të cilat i flasin diçkaje një evenimenti, po janë të pakt. Pse kështu? Nuk i ti ndoshta përna mungon empatia neve ndaj vuajtjeve të njerëzve në përbot, dhe definitivisht unë i shok tas thjesht shumisën e artistëve cilët nuk kontribuojnë paka shumë qëfar do që tjetë qashtet sociale, qashtet e mëdha që i kemi në atë shëqërisë tonë, jenë shumë pak të kyqër, dhe më thonë a bëjnë vetëm punën e vetë edhe kaqë, dhe më thonë, unë s'kam pa dikush nga artistët tonë që të më lidhe të bëjnë një këngë zënja për Shqipërinë apo për Kosovën, kuptimin që da trajtojnë një qështë sociale, kuptimit një këngë kundër zënja
Apo di, kundër veprafteksia që ndodhin, kundër, qëfar do të qashtje apo kampanje sociale, unë nuk kam pa që të më lidhe në këngëtarës shqiptarë që ta bënjë këngë të tilë. Dhe nuk e di pse, ndoshta është edhe kjo trend i ri që ne jemi komplet artista ndryshë, ne bëjmë vetëm këtë muzikë, nuk bëjmë muzikë tjetër, po si dështë tjetë kur t'jesh artist i edhe model, dhe më në role model, dhe du të bësh edhe gjerat të tila, përshkak se du t'jesh shembull i mirë i çështjeve sociale, pozitive në shoqëri, kështu që unë për vetë jam shumë i lumtur që e kam bërë këtë, për shkak se diqysh prej anës tem e kam shpreh atë dhe kam dhënë kontributin tem, sepse më dhe vetë kam kaluar luftën, edhe unë e di se çfarë janë duke kaluar në këtë rast ukrainasët cilët janë në Ukrainë atje, për shkak se atje po bëhet një luftë e madhe frontale, ndoshta më e madhe se sa në Kosovë, luftë e madhe nëpër qytete dhe shumica civilëve janë të fshehur nëpër podrumet e qyteteve të ndryshme të cilat bombardohen në vazhdimsi nga rusët. Me kuptoj. Ti ke bashkuar forcat për të realizuar këtë këngë të cilën do ta ndjekim vetëm pas pak të plot në APC me Sharon Gainer dhe producentin Dave McCune, apo jo? Po, këta dhe më thonë janë ata bashkëpunëtorë të këq me cilët kam realizu këtë këngë. Çfarë ju bëri pak? Për Dave-in më the, po, po kam... Sharon më duhet edhe tja. Edhe me Sharon kam punu ma herë, edhe më në këngën When I Hear Your Name, edhe në shumicë me këngën, edhe në këngën Mara, Sharon e këndon atë melodinë e Marës pas referenit cilin unë e performoj. Dhe më thonë, Sharon ka qenë edhe është bashkëpunu se imja në distancë këtë rast. Sharon, by the way, është një këngëtare shumë e famshme në Irlandë, është një ndër finalistët e Voice of Ireland, edhe është këngëtare cila bën koncerte shumë më dha atje, dhe në momentin që ofruam këtë ofertë me Davin për ta bërë këngën në duet, aja pranoj me shumë dashamirësi, mirë po në këtë këngë ka janë të gjitha muzikantët më me nam të Irlandës, cilat janë bashkangjitur, si Linda O'Connor, për shembull, violinistja më e famshme në Irlandë, është Dave Molloy, për shembull, gitaristi më i mirë që ka Irlanda, Eric Campbell, i cili ka xhiru pjesët në Irlandë. Më ka gjë emra që kanë dashur të kontribuojnë nëse i përket kësaj këngë. Dhe një pjesë është xhiruar në Irlandë, kurse pjesa tjetër është xhiruar këtu në Ferizaj, në një shkollë e cila është po ashtu e shkatëruar nga lufta, e cila ka mbetur ashtu shkolla e Rënim Deradat, që na ka përgjigjë si pamje për ta realizuar videoklipin. Dhe normal videoklipi pjesa këto është gjiruar nga Time Pictures dhe është bërë një punë në jashtë zakonshme duke i përfshirë dy mbesat e mija cilat e kanë luajtur rolin e dy refugjateve Vanessa dhe Eriona. Okej, ta ndjekim pak këngën dhe këthemi vetëm pas pak për të folur prapë për këtë këngë, për ta shpjeguar pak edhe mesajin, por edhe për suksesin e saj, se më kanë thënë që është një ndër këngët më të suksesshme sot për sot në Irlandë, që nuk është pak. Kështu që ndjekim pak këngën dhe rikthehemi më njëherë në studio. Lajmi më i shpejt në celularin tënd. Më lejo të komplimentoj për këngën. Jashtëzakonisht shumë e bukur, edhe shumë e mirë realizuar, edhe klipi, por edhe kënga. Dhe të bën ta ndjesh në palc, praktikisht atë çfarë po ndodh në Ukrainë, dhe praktikisht është bërë mirë për sjellja e emocionit. Par nga këmbështrimi im amatoresk në këtë drejtim. Jo, amatoresk në së besaj do të në të, për shkak se besëm gjitha këngë që bëj, unë jalë shëjë së parin besave të mija, që të marim pak të ndë më thënë në feedbacku në parë. Unë nuk mende që ka mendim amatoresk, sepse gjitha gjë bukur shprehet, dhe më thënë, besaj do të ato që se gjithë njerëz në vetë janë profesionista, vetëm se mjërës si shprejnë është ndryshme. Po, dhe më thonë, gjarja këti videoklipi është që këto dy vajzat cilat janë refugjate, ndërrojnë që të luajnë dikon të shohin djelin, të shohin lirin, me ngjyrat të tyre të flamurit, mirë po në momentin që kthehen në realitet, në momentin që përfundon kënga, ato kthehen në realitet dhe janë të ngujuara në njërën nga dhomat të popodrumet e luftës në Ukrajinë. Më thjesht është një andër e tyre ajo që e shohim ne në livadhet e mëdha, në fushat e mëdha që janë duke vallëzuar dhe prapë kthehen në realitet atje sepse lufta ende është duke vazhduar. Thjesht është një mesazh për të vetëdijsuar dhe sensibilizuar njerëzit që të solidarizohen më shumë me këtë që po ndodh atje. Absolutisht jam shumë dakord me ty. Dua të pyes diçka. Pse pikërisht zgjodhe këtë? E para njëherë më bën veshët mua apo ti këndove pak në gjuhën ukrainse? Aty ke përdorur një refren në gjuhën ukrainse. Okej. Pra jam mirë nga veshët, jam okej. Okay, e para njëherë, pse zgjodhe
pikërisht këtë këngë për ta sjellë. Domethënë nga folklori ukrainës, sigurisht që ka edhe këngë të tjera, të cilat mund të kishin zgjedhur. Pse pikërisht kjo? Ma shpjego pak këtë. Sepse kjo ishte një këngë që cila është shumë e famshme. Thjesht është një ndër këngët më të famshme në Ukrainë dhe thjesht dashëm që ta risjellim në mënyrën tonë pak më moderne, më kontemporane, jo më moderne, se nuk është që i kemi ikur në melodisë, melodia është komplet e njëjtë, plus asaj unë këndoj edhe në gjuhën ukrainase, që është Verbovaja Doshqeshka, është thjesht një lloj teksti i cili thotë kur më vjen burrin nga stani, siç është njëjtë, domthonë njëjta fraza është sikur ne që kemi këngën kur më vjen burrin nga stani, vetëm këtë rast është kur më vjen burrin nga Austria në këtë fakt. Domthonë thjesht i lidhet edhe situatës së Ukrainës. Domthonë pak a shumë këtë e kemi ripërpunuar dhe e kemi risjell. Por çfarë më bëri edhe mua përshtypje kjo pjesa kur këndova në gjuhën ukrainase, un po kontaktoja këtë ambasadën e Ukrainës në Tiranë dhe Juna, e cila është njëra nga ambasadorët atë, zëvenës ambasadorët atë, se fliste shqipën më mirë se unë, emocionua shumë, tha më në tërta, qëfar për më bëm për shtypje, tha se akcenti juaj, tha në gjuhën ukrainasët është më i mirë se sot disa ukrainasë që e flasin. Po pra, ishte perfekt. Se... unë madje po pyesja, ndërkohë që po transmetoj, po pyesja gazetarët, më bëjnë peshet mua, po është ukrainse, se po i rrinë shumë mirë, nuk po e dalloj dot, do të thotë, po rrije realist shumë mirë. Bravo, bravo, më pëlqen shumë. Përpara se të ndiqnim këngën, unë e thash pak më përpara që kjo këngë është bërë një ndër hitet kryesore sot për sot në Irlandë, apo jo? Ma konfirmo pak këtë, të lutem. Po, kam bërë share më shumë, domethënë në Facebook, është bërë një video në Facebook, e cila është bërë share në përmes irlandezëve, domethënë producentë dhe muzikantë të cilët kanë marrë pjesë, dhe po ti shosh komentet janë të jashtëzakonshme, çfarë përkrahje të madhe kanë dhënë irlandezët kësaj këngë. Po flas për në Facebook, sepse ata përdorin Facebookin më shumë, dhe një nga qendrat kryesore të Facebookut në botë është në Ukrainë. Kështu që është bërë kjo video me klipe të shkurtra në Facebook, e cila është bërë share, edhe është pëlqyer jashtë zakonisht shumë, do më në kam përkra shumë. Njën aty dhe dy linqe të dy organizatave të cilat ku njerës mund të dënojnë apo të dhurojnë para për refugjatët në Ukrajinë. Të mund janë dy linqe, njëra më duket është e Red Cross dhe tjetra është e Oxfam të Irlandës, ku njerës mund klikojnë aty dhe të ndimojnë kush do më ndimu për refugjatët atje. Ndeshta të cekis, sepse kemi një bashkëpunim tjetër me Kelly Gugën, Brikel Gugën, e cili i ka ra Dudukit, apo ka performuar në Duduk, ato melodit të dhimshme që i dëgjon në fillim dhe në fund të këngës, janë performuar nga mjeshtri Brikel Guga, miku im, e cili mendoj që i ka dhënë në gjyre në matë mirë kësaj këngë. Në ka qenë një bashkëpunim edhe nga Shqipëria, dikush nga Shqipëria ka kontribuar në këtë këngë, e cili është miku im Brikel Guga, dhe falenderoj shumë, sepse është një ndër muzicientët më të mirë që kam njohur këtej. E vërtet, në fakt është një këngë vërtet shumë e bukur edhe kishte gjithë elementet përbërës në perfekcion. Mendon që një ndër arsyet e suksesit të kësaj këngë, përveç faktit që është Ukraina, që është lufta aktualisht që po ndodhe tjere tjere, pra është afër me ngjarjet aktuale që janë, që po lëvrojnë në botë, është fakti që e ka kënduar një ndër këngëtarët, është një djalë i cili e ka vuajtur mbi shpinë, po e themi kështu, luftën, refugjat lëkun, pra të gjitha ato hallet që lufta lëshon mbi popull, mbi të rinj, mbi fëmijët. Absolutisht, unë jam një nga ato viktimat e luftës, unë jam një nga ato viktimat cilat gjatë luftës është ndarë nga familja dhe jam gjuajtur në një tren me mira e mira njerëz, një për me një, dhe më kanë deportuar në Maqedoni gjatë luftës dhe gjatë tërë luftës unë s'kam ditë se ku është familja ime, derisa unë kam nejtë një mujë në kampin e refugjatëve në Maqedoni dhe nga aty kam ikur për Australisë, se më nuk përbalaja dhe ato kushtet të mjerushme që kanë qenë aty. Dhe dëmëndere në përfundimin e luftës, dhe në hyrin e trupave të kësore të natës, unë atëherë kam parë se kam dëgjuar se familja ime është mirë dhe është gjallë, që ka qenë njëndër lajmet më të mira në
jetë që i kam pranuar, sepse kishte shumë shumë lajme gjatë luftës që jo ata nuk janë gjallë, jo ata janë vrarë, jo kështu. Do më thonë, du të them që në luftë nuk din se që ka ndodhë. Pra ndaj edhe kam, janë shumë lumtur që pak a shumë këtë përvoj timin pak emocionale, morale, ta kthej në këngë dhe të kontriboj pak për njerëzit që janë duke vuajtur këtë luftë, sepse unë kam qenë pjesë e një lufte pa që të ndyre cilë ndodhe në Kosovë. Në Ukrajinë është me përmasa më të më dha kuptohet, pasi që aty ka dhe popullsimë të madhe, flasim dhe kun për 50.000 njerës cilë të janë vra mbrana një muaj e gjysëm, apo 2 muaj e luft, po flasë edhe për civil, është një tragedi e cilë është pëse të përfundoj së shpejti. E luftrat ku të që ndodhin janë të të nëshme. Mentor, do doja sigurisht në fund të bisedës të ndroja pak faqen, të flasë për një dy element të tjerë, sigurisht që kanë të bëjnë me muzikën, pa diskutim, ti këtë fundjavë ke qenë në Tiranë, ke ndezur sheshin Skënderbejt. Kishte marrë malli për sheshin Skënderbejt? Shumë, ka qenë një përvojë jashtëzakonshme, dyqyshme riktheu në kohët e sot tanë vjetra, për në kohët e pak më hershme. Për para pandemis, për e quaj për shtu. Absolutisht, për para pandemisë, Tirana ka dashuri shumë të madhe, e ka modestin, e ka dashuri ndaj artistëve, e ka tjerë zakonshme dhe të gjithë këtë energji e kam konsumuar, dhe më thonë, ishim në Spring Festival që ishte në shesh aty dhe dikon kishim afer 4.000 vetar kanë qenë, edhe gjithë këngët i kanë kënduar bashkë me mua, të gjitha janë të postuara në Instagram dhe mërë shumë mirë për shkak se paka shumë ka dalë për ju këthemi jetës dhe energjisë sërre cilë asjel vera në këtë vit në Tiran. Dhe po, definitivisht do jemi edhe shumë aktiv këtë verë edhe në Tiran në gjitha qytetit të Shqipërisë. Me zipo presim, me zipo presim. Pyetja e fundit. Sot është nata e parë e Eurovizionit. Pra, sot nisë festivali e Eurovizionit, Shqipëria përfaqësohet nga Ronela Hajati, performon e para pra hap praktikisht kompeticionin muzikor. Dua një koment të ndin, dua një fjal të ndin për këtë festival? Absolutisht Shqipërisë du të jurojme dhe du të jemi bashkë që ta përkrahemi. Qëfar do kush do që tjetë aty që ta performoj, ne du të jemi ata që duhet ta përkrahemi maksimalisht. Unë rëninë nësi juroj gjithat mira dhe shpesoj që të bëj një performancë tjerë zakonshme përshkak se edhe ka stilin e tilë për një performancë. Kështu që shpesoj që Shqipëria të bëj kështë një bum dhe një nam të madhë në Eurovision. Dijet që Eurovisioni pak a shumë pas pandemis për pësën disa ndryshimet të interesante, por ja që tani po dhja në vete, në Torino është një skenë gjigante, dhe e skenë gjigante do t'je shkoxha i përgatitur për atë skenë, jo vetëm që t'valëzësh e t'këndësh, përshkak se skenat e më dha të hanë. Kështu që më për vete e kam vetëm urime për një performansë që e zakonshme, shpëse që Shqipëria të kualifikohet dhe të hecë. Si parashikonte kualifikimin? Dhe nëse, do ndodhë? Nuk di që atë them, atë dhjetë që ka shumë e shumë performancat e njëjtë ndoshta si Ronela dhe mendoj që do tjetë një konkurencë pak më madhe se i përket lojt të performancës që bënë Ronela. Por, si të që tjetë, mendej që është duke marrë një vëmendje shumë mirë me gjithë thatë veshën ekstravagante, avantgarde, dhe shpresoj që të ketë sukses, dhe bjam i bindën që do të ketë sukses. Është bërë një bullying, paka shumë njerëzit e kanë filluar të shajnë, përshka këtë dukjes e saj, por, si të që tjetë, nuk du të dërzote, du të performoj ato më të mirën që e ka, edhe thjesht me najzë dritë këtyrën, përshka këse kur të shkojsh atje du të përfaqësosh Shqipërinë në njërën më të mirë të mundur. Ajo këngë është zgjedhur për të performuar, për të përfaqësuar, dhe ajo këngë du të bëj bumbë atje, si me valtarët, si me performansen. Unë i di që kam pas një bif me festivalin se s'ma pranuan këngën, si kur kisha qenë unë atje, dështë të qenë dështë të pak më ndryshe, përshkak se i kisha të meruar me performancat e mija të, përshkak përvojës që kam, zërit që kam, që më ka dhonë zote dhe i falenderon shumë, kështë që do kisha qenë dështë të dishka kogja ekskluziv për Eurovizionin. Po si do që tjetë i urojshë shumë sukses të Renelis. E kuptaj. Me gjitha to me që përmonde pjesën e bullying, nuk ka budalik më të madhë se sa të të bullzojnë dhe po flet njëri që, okej, kanë tentuar të bullzojnë her pasere për peshën edhe nuk e ka vrarë shumë trurin, sigurisht që ati është presioni shumë më i madhë,
shumë më i madh, po bëhemi dy, unë dhe ti, që nuk e vrasim trurin fare për këtë pjesë, dhe në 2022-shin të tentojnë të bullëzojnë për peshën shturpi më i madh, sidomos nga një artiste e cila po bën një performancë të mirë, po bën një ndalje shumë të mirë skenike dhe në përfaqësim tamam siç i ka hije Eurovisionit. Kështu që kjo është idiocia më e madhe që mund të ndodh, ama rrieti e ka këtë. Që në momentin që jepet anonimati njerëzve, fillojnë edhe shajnë edhe vjellin brerë. Megjithatë, nuk ka rëndësi. E rëndësishme është që sot është në orën 21 Eurovisioni dhe Ronera jon hap këtë festival. Mentor, të falenderoj shumë për ndërhyrjen në program. Të uroj gjithë të mirat, shpresoj të të kem shpejt në studio këtu fizikisht të promovojmë këngët e tua, sepse unë e di dhe na ka marrë malli shumë që të të kemi sa më shpesh të jetë mundur me koncerte, me këngë, me klipe etj etj. Po? Kishe diçka? Jo, thash falenderit shumë. Unë kam knasin gjithmonë, shpresoj që herën e ardhshme të vi live në studio, sepse atë shkëmbim me shumë informata dhe jemi ndrysh, energjia është më e madhe. Po, do sjellë një këngë shumë shpejt, do sjellë që do jetë një këngë kogja e mirë, do më është një këngë dashurie, cila po e prodhoj ka dal, edhe së shpejti do vi edhe një duet, cili do tjetë më i lumëtur, dhe kemi arsye për të ardhë për të festuar. O, po u takohemi shpesh, pra. Do takohemi shpesh. Yes. Gjithë të mirat, faleminderit shumë mentor Aziri. Të përshëndes nga Tirana. Faleminderit shumë. Kemi qenë me mentorin i cili nga Kosova ka folur pak për këngën e tij më të re, pra për këngën dedikuar Ukrainës me dy producentë këngëtar të Irlandës, faktikisht janë shumë të mëdhenj, shumë të rëndësishëm që kanë performuar këtë këngë vërtet shumë të bukur. Tani do shkojmë në reklama, shumë shkurt, dhe më pas do të rikthehemi, do shndrojmë këndin e studios, do shkojmë tek këndi tjetër sepse kam një vajzë e cila do të na jap disa këshilla për dhurata. Atun e di shumë mirë që ju doni të bëni dhurata dhe ndonjëherë jeni në dilema të mëdha, çfarë dhuratë ti bëj këtij apo asaj. Ja u zgjidhun vetëm pas pak, na ndiqni.